26 vëzhgues votash u dërguan në spitalin e Prishtinës me simptoma alergjie pas hapjes së kutive me votat e ardhura nga Serbia. Autoritetet kosovare nisën me njëherë hetimet pas dyshimeve se kutit mund të përmbajnë substanca të rrezikshme. Fondacioni Nobel nuk do të tërheqë çmimin për shkrimtarin austriak Peter Handke edhe pas kundërshtive që pasuan në Shqipëri, Kosovë dhe Bosnjë. Në një reagim për televizionin Klan, ky fondacion nuk pranon të bëjë komente për reagimet e ashpra ndaj Handkes. Dita e sotme 13 tetori u dekretua nga presidenti Meta si data e mbajtjes së zgjedhjeve lokale pas anullimit që ai i bëri procesit të 30 qershorit, por edhe vetë presidenti duket se nuk e ka marrë seriozisht këtë datë pasi sot ka zgjedhur të pushojë në Bregdet. Vëllezërit Bledar dhe Bernard Toçi të përfshirë në ngjarjen e Kavajës ku humbi jetën Dritan Haxholli do të qëndrojnë në burg deri në fund të hetimeve. Ish kreu i sigurisë në burgun e Durrësit akuzohet për vrasje me dashje dhe për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Kaosi i krijuar nga sulmi turk kundër kurdëve në Siri po shfrytëzohet nga militantët e Shtetit Islamik. Ata kanë nisur revoltat në kampet e ngritura nga amerikanët dhe po shfrytëzojnë mundësinë për t'u arratisur. Pas humbjes me Turqinë, por me një lojë të mirë, Shqipëria po përgatitet në Kishinev për takimin e radhës me Moldavin. Trajneri i reja pritet të bëjë ndryshime në formacion për t'u dhënë mundësinë edhe lojtarëve të tjerë. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Këto janë lajmet e orës 15:30. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Do të flasim në nisje të këtij edicioni për një ngjarje të pazakontë që vjen nga Prishtina, ku 26 vëzhgues votash janë dërguar në spital me simptoma alergjie pas hapjes disa kutive të votimit të ardhura nga Serbia. Autoritetet kosovare nisën hetimet pas dyshimeve se kutit mund të përmbajnë substanca të rrezikshme. 26 vëzhgues të njësisë së shërbimit të votave në Kosovë u dërguan në spital me simptoma alergjie pasi ranë në kontakt me substanca ende të panjohura pas hapjes së disa kutive të votimit të ardhura nga Serbia. Kutit ishin dërguar për të verifikuar vlefshmërinë e votave pranë njësisë së ngritur në ambientet e Ministrisë së Infrastrukturës në Prishtinë, e cila më pas i dërgon ato në qendrën e numërimit të KQ-s. Por sapo janë hapur zarfat e parë, vëzhguesit nuhatën një aromë sipas tyre të rëndë. Më pas ata patën acarimet lëkurës në duar dhe fytyrë, po ashtu edhe skuqje të syve. Prokuroria speciale nisi menjëherë hetimet për këtë rast, ndërsa zëdhënësi i KQ-s Valmir Elezi sqaroi se rasti nuk ka ndodhur në qendrën e numërimit të votave ku puna vijon normalisht. Antari i listës serbe në KQ Stevan Veselinović hodhi dyshime se bëhet fjalë për një mashtrim dhe se ngjarja është e sajuar. Ai akuzoi autoritetet kosovare se kanë bërë një mashtrim shovinist me qëllim vjedhjen e votave të listës serbe për t'u dhënë partive të tjera nga ky komunitet. Fondacioni Nobel nuk do ta tërheqë çmimin për shkrimtarin austriak Peter Handke edhe pas kundërshtive të shumta që pasuan këtë vendim në Shqipëri, Kosovë, po ashtu edhe në Bosnjë. I kontaktuar nga televizioni Klan, ky fondacion nuk pranon që të bëjë komente lidhur me reagimet e ashpra ndaj këtij vendimi, por thotë se çmimet e dhëna nga akademitë nuk revokohen. Pavarësisht reagimeve të shumta që ka shkaktuar në Shqipëri, Kosovë, Bosnjë Hercegovinë e Mëgjerë, dhënia e çmimit Nobel në letërsi për shkrimtarin austriak Peter Handke, Fondacioni Nobel thotë se nuk tërhiqet nga vendimi i tij. I kontaktuar nga televizioni Klan, Fondacioni Nobel u përgjigj me anë të menaxherit për çështje publike Mikaela Stund, që thotë se nuk do të ketë asnjë kthim pas nga ky vendim. Një çmim Nobel nuk mund të revokohet. As vullneti Alfred Nobelit dhe as statutet e Fondacionit Nobel nuk përmendin një mundësi të tillë. Asnjë nga komitetet vlerësuese në Stockholm dhe Oslo nuk ka shqyrtuar ndonjëherë mundësinë për të revokuar një çmim të dhënë. Në nenin 10 të statutit të Fondacionit Nobel shkruhet se asnjë apelim nuk mund të bëhet ndaj vendimeve të trupës që akordon çmimet në lidhje me dhënien e çmimeve. Kërkesë zyrtare për revokim të çmimit kanë bërë Akademitë e Shkencave në Shqipëri dhe Kosovë. Reagimet ashpra pati nga përfaqësuesit më të lartë të politikës shqiptare që i quajtën këtë vendim të turpshëm. Kundër çmimit folën edhe të mbijetuarit e masakrës së Srebrenicës, por Fondacioni Nobel nuk pranon të bëjë asnjë koment për reagimet që ka shkaktuar dhënia e çmimit për Handke. Më vjen keq, por Fondacioni Nobel nuk komenton asnjëherë për zgjedhjet e pavarura të laureatëve për çmimin Nobel që kryen nga institucionet vlerësuese. I tillë është edhe rasti për zgjedhjes për të vlerësuar Peter Handken me çmimin Nobel për letërsinë për 2019. Teksa institucionet që japin vlerësimin me çmime janë të pavarura në përzgjedhjen e laureatëve,
Fondacioni Nobel nuk bën komente për reagimet rreth laureatëve të zgjedhur. Novelisti austriak 74 vjeçar është i njohur për përkrahjen e tij publike që i ka dhënë ish liderit të serbëve Slobodan Milošević, duke mbajtur edhe një fjalim në funeralin e tij. Handke kishte mohuar masakrat dhe genocidin etnik në Bosnjë-Hercegovinë dhe Kosovë, duke i quajtur të padrejta sulmet ajrore të NATO-s mbi ish Jugosllavi. Dita e sotme, pra 13 tetori, u dekretua nga presidenti Meta si data e mbajtjes së zgjedhjeve lokale pas anullimit që ai bëri procesit të 30 qershorit, por edhe vetë presidenti duket se nuk e ka marrë seriozisht këtë datë, pasi sot ka zgjedhur të pushojë në Bregdet. Zgjedhjet janë në 13 tetor. Pasi nxori dekretin e ri për zgjedhjet lokale, Ilir Meta përsëriti me këmbgulje për afro 3 muaj. Se 13 tetori do të ishte data e zgjedhjeve lokale gjithëpërfshirëse, por pavarësisht kësaj, sot në datën e dekretuar prej tij, edhe kreu i shtetit nuk e ka marrë seriozisht se këtë të diel mund të zhvilloheshin zgjedhjet lokale. Edhe për Ilir Metën kjo ka qenë një diel si gjithë të tjerat, që ashtu si dhe në 30 qershor ka zgjedhur ta kalojë Buzdetit në gjirin e Lalzit. Ai ka postuar një video, teksa argëtohet duke luajtur me top. Postimin e shoqëron me fjalët e diela është më e bukur kur nis sportive. Pavarësisht se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk hodhi asnjë hap për zhvillimin e tyre, presidenti vijoi të këmbgulte se 13 tetori ishte data e lishme e garës për vendoret e 2019-s, madje duke propozuar që në këtë datë të zhvilloheshin dhe zgjedhjet e përgjithshme të parakohshme dhe ato presidenciale. Pak ditë më parë, Komisioni i Venecias në raportin final të tij u shpreh se me dekretin për të anulluar zgjedhjet e 30 qershorit, presidenti Ilir Meta tejkaloi kompetencat e tij kushtetuese. Edhe pas raportit të Venecias, Meta këmbguli se në veprimet e tij nuk ka pasur asnjë shkelje kushtetuese, duke i qendruar 13 tetorit, ndonse sot u tregoi qytetarëve se ajo ishte vetëm një diel sportive. Do të flasim tani për qendrën historike të qytetit të Vlorës që tashmë ka marrë një pamje krejt tjetër. Ishin 60 ndërtesa që u rikonstruktuan me një fond prej 180 milion lekësh të akorduara nga qeveria. 20 objekte dhe struktura të shëmbura për t'i hapur rrugën në rikonstruktimit të 60 godinave, mes të cilave dhe shtëpisë së Mariko Pozius, e njohur si vajza që qëndisi flamurin e pavarësisë, dhe rezultati është ky në qendrën historike të qytetit të Vlorës. Rikualifikimi i kësaj zone është bërë i mundur fal mbështetjes së Fondit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit dhe për të shpenzuar një buxhet prej afro 180 milion lekësh. Kryeministri, i cili ishte në ceremoninë e inaugurimit në krah të Michael Granoff, kryetari të bordit të drejtorëve të Fondit Shqiptaro-Amerikan, e vlerëson si një transformim që ka tejkaluar dhe përfytyrimin e tij optimist. Nuk e kemi rrokur dot me forcën e parafytyrimit atë që ka ndodhur shumë më shpejt se sa që kemi parashikuar. Zona rikthehet me një fuqi krejt të re, jo thjesht si një zonë rekreative, por dhe si një zonë ku mund të mësohet duke u prekur historia. Kryeministri flet dhe për projektet e pritshme në këtë qytet, të cilin e cilëson si qendra e gravitetit të gjithë rajonit të jugut. Jemi shumë pranë fillimit të një zhvillimi që është ndërtimi i aeroportit të Ri të Vlorës. Fillojmë së shpejti zgjatimin e lungomarrës, projekti i rindërtimit plot të shëtitores përballë portit. Po punojmë për rindërhyrjen e integruar të Kaninës, po bëjmë shumë përpjekje për të transformuar portin e Vlorës. Në qendrën historike të Vlorës janë në proces të restaurimesh dhe rikonstruktimesh dhe ish galeria e arteve, 2 muze, ai etnografik dhe ai historik, si dhe kulla e sahatit. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg 3 banorët e Astirit që u arrestuan pasi protestuan duke bllokuar unazën pak ditë më parë. Për avokatin mbrojtës, ky është një vendim i padrejtë, ndërsa për kryedemokratin Lulzim Basha në burg duhet shkojë kryeministri Edi Rama. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg 3 banorët e Astirit të arrestuar pak ditë më parë. Të arrestuarit Ilir Katira, Gramos Shehu dhe Skënder Doda akuzohen për veprat penale, prishje e rendit publik, pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit, si dhe organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime e manifestime të paligjshme. Vendimi i togave të zeza nuk është mirëpritur nga avokati i të pandehurve, i cili e cilësoi atë si politik. Nuk ka zënje rruge një individ apo 3 individ. Nuk ka bllokim qarkullimit nga 3 individ. Në mënyrë spontane, këta bashkarisht, nëse kanë kryer vepra penale, të arrestohen gjithë edhe e ka zgjidhur qeveria këtë punë. Ky është vetëm vendim politik.
Pas vendimit të gjykatës reagoi edhe kryedemokrati Lulzim Basha. Në një postim në rrjetin social Facebook, Basha shprehet se në vend të 3 baballarëve, në burg duhet të ishte kryeministri. Basha ju bëri thirrje qytetarëve që të mbështesin masivisht protestën e banorëve të Astirit. Vëllezërit Bledar dhe Bernard Toçi të përfshirë në ngjarjen e Kavajës, ku humbi jetën Dritan Haxholli, do të qëndrojnë në burg deri në përfundim të hetimeve. Ish kreu i sigurisë së brendshme në burgun e Durrësit akuzohet për vrasje me dashje dhe për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Gjykata e Kavajës ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për vëllezërit Bledar dhe Bernard Toçi, të përfshirë në ngjarjen e sejntes ku në një përplasje me armë në shtëpinë e Marsida Qatjas, humbi jetën Dritan Haxholli. Për Bernard Toçin, që akuzohet për shitje të lëndëve narkotike, seanca u zhvillua në ambientet e gjykatës, ndërsa vëllai i tij, që mbante detyrën e shefit të sigurisë së burgjeve në Durrës, u njoh me masën e sigurisë në ambientet e spitalit, pasi mbeti i plagosur nga Dritan Haxholli gjatë shkëmbimit të zjarrit. Sipas prokurorisë, gjatë deklarimeve të marra nga Giulio Bitarku, kokainën e konsumuar natën e vrasjes së 41 vjeçarit e kishte marrë nga Bernard Toçi, por këto pretendime i hodhi poshtë avokati mbrojtësi 27 vjeçarit, ku sipas tij, sasia prej 3.4 gram kokaini përkiste kujtim Toçit, babait të arrestuarve, pasi vuan nga një sëmundje e rëndë dhe e përdor lëndë narkotike si qetësues. I pyetur nga gazetarët, ai nuk pranoi të jepte sqarime. A përdorni ti kokainë ashtu si kundër avokati mbrojtës prodhimet e smundjes tuaj? Në fund, gjykata vendosi të lërë në burg Bledar Toçin, që akuzohet për vrasjen e Dritan Haxhollit, si dhe për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Në seancën e mbajtur me dyert të mbyllura, 36 vjeçari nuk ka folur vetë, por nëpërmjet avokatit të tij ka pohuar se gjithçka ka ndodhur në kushtet e vetë mbrojtjes. Bledar Toçi ka qenë kushtet klasike të mbrojtjes të nevojshme, sepse është qelluar 2 herë me armë. Sipas hetimeve, përpara se të ndodhte vrasja, 30 vjeçaria kërkoi ndihmën e shefit të sigurisë së burgjeve pasi ndihej i kërcënuar nga Dritan Haxholli. Ky i fundit sapo hyri në banesën e Qatjas, hapi zjarr me automatik duke plagosur Bledar Toçin, por mbeti i vrarë pasi 31 vjeçari u kundërpërgjigj me armën e shërbimit. Biznesmeni i naftës Frident Kuqi është vënë në hetim nga prokuroria e Tiranës për akuzat heqje të paligjshme të lirisë dhe keq trajtim personi. Kuqi, pronari një kompanie nafte që operon në treg, është përfshirë në një ngjarje më datë 3 tetor të këtij viti, ku akuzohet se ka dhunuar dhe më pas ka marrë peng pronarin e një pike karburanti në qytetin e Përmetit. Ka qenë ky i fundit që ka kallëzuar në prokurori biznesmenin se përmes presionit e ka çuar tek noteri, ku duhet të firmoste një dëshmi ku pranonte se nuk i kishte një borxh prej 30 milion lekësh të vjetra. Ekstradohet nga Franca 38 vjeçari Juri Bedinaj, i shpallur në kërkim ndërkombëtar për trafikim të lëndëve narkotike. Ai akuzohet si i përfshirë në trafikun e 2.5 tonëve kanabis nga Shqipëria drejt Gjermanisë, e cila u ndalua në ankona të Italisë në janar të 2017. Në lidhje me këtë rast kanë përfunduar në gjykatën e krimeve të rënda 9 persona si të pandehur, mes të cilëve është edhe Bedinaj. Droga ishte fshehur në një trailer të ngarkuar me pelet, ndërsa destinacioni përfundimtar ishte Gjermania. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të kalojmë tani në Maqedoninë e Veriut, atje ku janë në pritje nga takimi që presidenti francez Macron dhe kancelarja gjermane Merkel do të arrijnë një vendim pozitiv për çeljen e negociatave të antarësimit. Zëvendës kryeministri Bujar Osmani thotë se Franca mbetet ende në dilemë, por ai është po ashtu optimist. Ndjekim në vijim materialin e përgatitur nga kolegët e Klan Maqedonisë.
Vëmendja e opinionit vendas në Maqedoninë e Veriut dhe në Shqipëri është të kthyer ka Parisi, me shpresën se kancelaria gjermane Angela Merkel do të bindë presidentin francez të zbutet rreth procesit të zgjerimit të Bashkimit Evropian. Sipas informacioneve të cilat këtyre ditëve vijnë nga burime diplomatike, presidenti Macron insiston që së pari të bëhen reforma të brendshme në Bashkimin Evropian, të përcaktohet metodologji e re për përparimin e vendeve kandidate, ku Parisi zyrtar gjen shumë mungesa në shkallën e demokracisë dhe në sundimin e së drejtës, dhe pastaj të hapen dyert për anëtarët të reja. Ende nuk kemi qëndrim nga Franca. Jam optimist, por megjithatë me rezervë të madhe, për shkak të pasigurisë që imponon ky mosdefinim i pozicionit të Francës deri në momentin e fundit. Autoritetet në Shkup me muaj shprehin binjën se negociatat janë në prag. Me të drejtë mund të presim që për disa ditë, më 17 dhe 18 tetor, pas 15 vitesh të marrin vendim për fillim të negociatave. Nuk e di çfarë diskutojnë Franca dhe Hollanda, por nuk ka asnjë vend që ka punuar më shumë se ne. Rruga europiane e Maqedonisë së Veriut me vite ishte bllokuar nga Greqia deri në arritjen e marrëveshjes për kontekstin e emrit. Kaosi i krijuar nga sulmi i ushtrisë turke kundër kurdëve në veri të Sirisë po shfrytëzohet nga militantët e Shtetit Islamik. Ata kanë nisur revoltat në kampet e ngritura nga amerikanët dhe po shfrytëzojnë aktualisht mundësinë për t'u arratisur. Militantët e Shtetit Islamik dhe familjet e tyre po shfrytëzojnë kaosin që ka krijuar ndërhyrja ushtarake turke për t'u larguar nga kampet ku ata mbahen të burgosur në veri të Sirisë. Kjo video e xhiruar nga kamerat e sigurisë në kampin Ain Issa, pranë Rakas, ish kryeqendrës së xihadistëve, tregon momentet e shpërthimit të portave. Sipas administratës lokale kurde, në këtë kamp strehoheshin 785 luftëtar të huaj, të cilët tashmë janë larguar. Militantët kurd thonë se e kanë të pamundur të menaxhojnë kampet që amerikanët u lanë në dorëzim, pasi duhet të përforcojnë radhët për të luftuar kundër ushtrisë turke. Gjatë orëve të fundit, kampi Ain Issa është vënë në shenjestër të sulmit me murtaja nga ushtria turke. Gjermania dhe Franca pezulluan furnizimin me armë për ushtrinë turke. Berlini dhe Parisi janë bashkuar thirrjeve të Brukselit ndaj Ankaras për ndalimin e sulmeve në veri të Sirisë, që e konsiderojnë si pushtim. Deri më tani 150.000 kurd janë larguar nga rajonet ku po zhvillohen luftimet dhe ku presidenti turk Erdogan synon krijimin e një zone sigurie 30 kilometrëshe për të zhvendosur mbi 3 milion refugjat sirian që aktualisht strehohen në kampet turke. Luiza Gega dhe atletët kenian kanë spikatur në gjysmë maratonën e Tiranës të zhvilluar paraditen e kësaj të diele në kryeqytet, ku morën pjesë 2200 vrapues nga 42 vende të botës. Kryebashkiaku Velia i tha se kauza e këtij viti ishte për të prekurit nga tërmeti. 2200 garues nga 42 vende të botës janë bërë pjesë e gjysmë maratonës së Tiranës, e cila ishte në edicionin e saj të 4. Starti dhe finishi i maratonës ishte sheshi Skënderbej, ndërsa itinerari përshkoi disa rrugë të qendrës dhe liçenin artificial. Mikpritësi këtij aktiviteti, kryebashkiaku Velia i falenderoi pjesëmarrësit dhe të gjithë ata që në këtë garë ishin për një kauzë të caktuar. Unë kam zgjedhur kauzën time dhe ata që më kanë mbështetur për rindërtimin e shtëpive që u dëmtuan nga tërmeti janë bërë pjesë e kauzës time, kështu që dua t'i falenderoj ata, po të përshëndes çdo kauzë tjetër. Gara ishte e ndarë në 3 disiplina, prej të cilave dolën 15 fitues. Ujtu, dedikuar personave me aftësi të kufizuara, u fitua nga Doblet Gjangolli. Edhe këtë vit, Luiza Gega është shpallur fituese e garës 10 km për femra. Luiza Gega në vendin e parë është thyer një rekord kombëtar për 10 km me 25 sekonda më shpejt. Në 10 km për meshkuj, i pari doli sportisti kenian Kimayo. E ndërsa gjysmë maratona me 21 km si nga meshkujt, ashtu edhe nga femrat u fitua nga atletët kenian. Ky është viti i fundit i gjysmë maratonës, pasi në 2020 Tirana do të zhvillojë maratonën e plot prej 42 kilometrash. Ka qenë ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion Lajmesh. Bashkë mirupafshim.